Për të zgjedhjeve. Procesi zgjedhori nën të shkurtit e gjen Kosovën me disa hapa para në procesin e digitalizimit. Një software që misioni OSBE-s ia dha donacion Komisionit Qendror të Zgjedhjeve do të mundsoj votuesve në çdo kohë, jo vetëm gjatë zgjedhjeve, ndryrimin e qendrës së votimit brenda komunës. Ai do t'i avancoj shërbimet edhe për subjektet politike e vëzhguesit e zgjedhjeve. Kryetari i KÇZ-s Kreshnik Radoniqi, duke folur për ligjin e ri për zgjedhjet e përgjithshme, tha se procesi zgjedhor, si brenda, por edhe jashtë vendit, ka pësuar ndryshime thelbësore dhe se zbatimi i tij do të jetë sfidues në zgjedhjet e nënshkurtit. Menaxhimi i zgjedhjeve është një ndërmarrje e gjerë dhe komplekse, sepse përfshin aktivitete të shumta, afate kohore strikte që duhet respektuar, trajnime, angazhim të personelit, shpërndarjen e mira njerëzve në teren, monitorim të zbatimit të aktiviteteve që zhvillohen njëkohësisht dhe në shumë vende, transparencë për publikun dhe të tjera. Po ashtu, organizimi i zgjedhjeve është një nga proceset më të mëdha dhe më gjithëpërfshirës në një shtet, dhe Kosova tashmë ka një traditë që çmohet edhe nga misionet ndërkombëtare të vëzhgimit të zgjedhjeve. Shefi i misionit të OSBE-s në Kosovë, Michael Davenport, tha se me këtë software po japin votuesit kosovar edhe një arsye për ta besuar procesin demokratik. Kemi punuar pa lodhje për këtë software vitin e kaluar në mënyrë që t'i përmbush kërkesat komplekse. Ky software është një hap përpara për efikasitetin, transparencën dhe integritetin e procesit zgjedhor. Koha është esenciale sepse softveri vjen pikrisht para kohës së zgjedhjeve. E zgjedhjet e lira janë themeli demokracisë. Përmes softverit, votuesit me nevoja të veçanta që nuk mund të dalin në vend votim për të votuar do të mund të regjistrohen nga shtëpia dhe në ditën e zgjedhjeve, KÇZ do ta dërgojë ekipin mobil për t'u mundësuar votimin në zgjedhje. Përveç pranimit të softverit në hapësirat e sallës 1 tetori në Prishtinë është bërë edhe simulimi i procesit të votimit.